Agenda zgjedhore ka agenda hetimore. Kush duhet t'jap llogari? Përpara drejtësisë do jap llogari. Ktu mund themi fare mirë që SPAK nuk kontrollohet nga Rama. Se s'ka se si të kontrollohet nga Rama për sa kohë i pret krahat për një person shumë të rëndësishëm i administratës Partisë Socialiste, i cili sot është kryetari i bashkisë, një nga bashkitë më të vështira dhe për pozitën ose Partisë Socialiste për të ardhur në pushtet, ishte hera parë që ka marrë drejtimin e kësaj e qytetit Shkodrës dhe të sulmoi kryetarin e bashkisë që e ka vendosur aty vet. Tani në këtë aspekt Rama, po ashtu sikurse tha dhe zoti Elezi, Rama rrezikun e tij apo të gjithë varësve të tij, ose ish bashkëpunëtorëve të tij apo bashkëpunëtorëve aktual, e kam në përballje me drejtsinë, po jo vetëm Rama, po të gjithë klasa politike. Dhe këtë që dua të them Marber është se gjithmonë diskutojmë në preemisione edhe në si media, bëjmë gabime ose analistët e tjerë që kanë parë apo politikanët që arrestimet që janë bërë momentalisht janë të pa dobishme sepse ka humbur balanca me arrestimin e ish presidentit Meta dhe ish kryeministit Sali Berisha. Balanca nuk prishet për sa kohë, SPAK funksionon, për sa kohë që çdo hajdut i madh apo i vogël, që ka vjedhur 400 milion apo ka vjedhur 400 mijë lek, që ka ndenjur 40 vjet pushtet apo 4 ditë, duhet përgjigjet para drejtësisë. Pra, momenti që ka që është mbyllur balanca, si zoti Rama, që është momentalisht kryeministri i vendit, pozitat më të lartë të shtetit, deri tek funksionari më i vogël, specialisti më i vogël i administratës, është i rrezikuar për sa kohë kryen një vepër penale dhe duhet i përgjigjet drejtësisë. Nga ana tjetër, zoti Beci zbe dhe balancat që ka pushteti që do ta mbrojmë këtë palë apo atë palë. Pra, sot drejtësia është ajo që ne kemi thënë dhe vazhdojmë ta themi, që nuk komandohet as nga opozita, as nga opozita. Është një agent e financuar nga Shtetet Bashkuara të Amerikës, e cila do të çojë deri në fund punën e saj. A mund të korrigjoj pak vetëm të kjo pjesë e agjendës? Domthonë nuk që SPAK-us duhet të ketë agjendë politike, kjo është kjo s'ka diskutim patjetër. Jo, duhet të ketë. Kjo është deklarimi i saktë, po që ka agjendë politike, underground ka agjendë politike sepse në kuptim ka agjendë politike. SPAK-u i shkundërvon dy nga forcave më të mëdha politike, Partisë Socialiste dhe Partisë Demokratike. Është kundërvend duke arrestu persona të rëndësishëm të saj. Në këtu jemi dakord besoj. Po. Dhe në këtë moment SPAK-u do dhe alat politik, sepse zgjidhjen e problemeve në themel nuk i zgjidh SPAK-u, i zgjidh politika. Patjetër. Pa u heq influencën dhe forcën politike, po shumë e vështirë të goditen normalisht siç mund pretendoj SPAK-u. SPAK-u po t'i futet problemeve, nuk i futet dot aq thellë. Sepse po t'i futet thellë do të arrijë do të krijojë një do të krijojë një situatë kaotike e cila mund ta zinte përposhtë edhe vetë SPAK-un. Po t'i futet ata gjykoj pjesën e icebergut që nuk duket. SPAK-u e një atë pjesë, nuk është se nuk e një atë pjesë. Pra çfarë do SPAK-u? SPAK-u është në aliancë me partitë reja, në aliancë pa deklaruar, nuk është se SPAK-u. Ky është pastrim me diplomaci. Quhet pastrim me diplomaci. Duhet godas në momente duhet të shkruktoj dëm të madh, të dyja që forcat e reja të rritë. Dhe kjo patjetër në mos shoh në fokusin e SPAK-ut është në fokusin e Shtetit Bashkuar Amerikës. Bala dhe pastaj Elezi. Jo, ja, sondazhi për partitë e reja. Po. Zoti Lapaj del me përqindje të lartë. Flasim për përqyshmërime individit, jo vota. Dhe i treti renditet më pas zoti Qorri. Pra, këta janë tre kryesorët. Po, të flasim vetëm partit e reja. Agron Shehaj, flasim vetëm për partit e reja, por raport me partit e reja. Partit e reja, futemi pak të partit e reja, tereni partive të reja. Si e shikon këtë betej që kam këta politikanë të rinj, duken që flasin mirë, duke që kanë një qasje populiste, por gjithashtu janë njerëz që po të shikosh nuk është se kanë të meta të paktën ligjërisht. Tani, ideja është besueshmëria